Traditat e Krishtlindjeve në mbarë botën ndryshojnë, por gëzimi, ndarja dhuratave dhe ngrënia vakteve të mira pranë familjes, duket si bashkojnë të gjithë. Për australianët, Krishtlindjet përkojnë me stinën e verës. Në ditën e Krishtlindjes, shumë familje do të festojnë duke bërë barbecue me karkaleca deti dhe më pas do të shkojnë në plazh. Në vend që të vi me slitën e zakonshme, babagjyshi ndonjëherë shfaqet duke bërë surf. Një tjetër traditë vendase shumë e njohur është kënga në dritën e qyrierit, e cila zhvillohet anëmbanë Australisë nga Sydney në Melbourne, ku grupe njerëzish mblidhen dhe këndojnë këngët e Krishtlindjeve duke mbajtur qyrinë dhe duke u lutur. Ndërsa në shumë vende të botës, ëmbëlsirat bizotërojnë në tavolinën e Krishtlindjeve, në Kinë mollët janë ëmbëlsira preferuar festive. Besohet se kjo traditë vjen nga gjashmëria e fjalës kineze për mollën, pinguo, me fjalën kineze për natën e Krishtlindjes, pingjanje. Edhe pse Krishtlindja nuk është një festë zyrtare në Kinë, nga viti në vit po festohet gjithnjë më shumë. Mollët e paqes, që janë mollë të zakonshme të paketuar në kuti të veçanta ose të zbukuruara me mesazhe Krishtlindjesh, janë kthyer në dhuratën e preferuar për të bërë për njerëzit e dashur. Në qytete dhe qyteza anëmbanë Meksikës, festa e Krishtlindjeve festohet midis 16 dhe 24 dhjetorit në një traditë të quajtur Las Pasadas, që përkujton udhëtimin e gjatë që Jozefi dhe Maria bën nga Nazareti në Betlehem në kërkim të strehimit, një vendi të sigurt ku Maria mund të linte foshnjën Jezus. Gjatë Las Pasadas, që në spanjisht do të thotë stre, fëmijët vishen me rroba me një ëngjël. Të rriturit dhe muzikantët ndjekin procesin duke u ndalur në shtëpitë para zgjedhura. Çdo shtëpi përfaqëson një bujtin dhe kur aty kërkohet strehim, të gjithëve ju sigurohet ushqim, pije dhe këndohen këngët e Krishtlindjeve. Festa zgjat 9 net përndër të 9 muajve të shtatzanisë së shënmërisë. Filipinet kanë sezonin më të gjatë dhe më bujar të Krishtlindjeve në botë, me drita festash, mesha dhe festivale të mbajtura nga shtatori deri në janar. Fenerë të veçantë të Krishtlindjeve, të quajtura parols, të bëra prej bambuje dhe letre, janë varur në qytete dhe fshatra me disa vende që madje organizojnë konkurse për dekorimet më të bukura të Krishtlindjeve. Është traditë që familjet filipinase të mblidhen në prag të Krishtlindjeve për një vakt të madh dhe festiv. Për disa norvegjez, traditat më të reja të krishtera të Krishtlindjeve janë të përzierë me ato të lashta pagane. Një traditë e kësaj nate është që të fshihen të gjitha fshesat para se njerëzit të shkojnë në shtrat, pasi thuhet se shpirtrat e këqinj që dalin natën 24 dhjetorit do të vjedhin çdo fshesë që shohin në mënyrë që të fluturojnë. Një traditë më ëmbël norvegjeze është shërbimi i ris krem, një pudingu rizi i ftohtë. Familja do të vendosin një bajame të vetme brenda pudingut dhe kushdo që e gjen atë do të marrë një çmim të vogël dhe gjithashtu thuhet se do të ketë një fat të mirë.